Një afërm i juaj ka pas një histori shumë tragike, sepse zbatonte qorrazi porositë e enverit, për të vrarë e për të prerë. Mos zbato qorrazi porositë e Edit, edhe ti, edhe Ministria Financave. Edi është burë i mençur, pavarësisht replikave që bëjmë, nuk i firmos letrat vetë. Këtë marrëveshje ka lënë ty dhe Ministrin e Financave ta firmosni. Prandaj, ki kujdes edhe mirë të tha që hapi një herë dhe shikoje sa vjetë burg mund të ashë për këtë çështje. Më vjen keq që nuk ta uroj. Por të këshilloj, mos zbato qorrazi porositë e Edit. E ka praktika e. Tjetër, nuk në dha përgjigje për kush du të ndërtoj atë portin më të madh nga arkim shkarkimit. Sa do të kushtoj, për cilën periud do ndërtohet, si do të aqosh në Porto Romano, kur në atë vënd nuk lejohet porti karburanteve dhe i madhrave. Për kredin, nuk më dhe përgjigje që pse Bashkimi Europian thot që anullojmë kredin për shka këti projekti, por e o dhe top një 12 vjetë për para, kjo sështë serioze. Nuk më dhe përgjigje për letrën e BE-s për shkeljen e marveshjes stabilizim asocimit. Nuk më dhe përgjigje për pasaportat e arta. Zoti Spall, kam mbaruar fundin e replikës, ju lutem, ja, nuk jemi detyruar të respektojmë kohën këtë herë, sepse të gjithë deputetët kanë kërkuar të drejtën për të folur, e drejtë e cila është një orë, kështu që ju lutem. Kaluat 17 sekonda, kështu që...